Mendoj që ka qenë një fazë përjetore e mirë. Mendoj që është për të falënderuar për kushtet që kemi, sepse kanë qenë kushte profesionale në gjithçka në organizim dhe mendoj që kjo na ka ndikuar, na ka ndihmuar shumë ekipin për këtë performancë që donin të arrinin këtu në Antalya. Mendoj që ekipi ka bërë mirë, por ne këtë fazë përjetore kemi ndarë në dy pjesë. Ku pjesa parë ka qenë dy javë për një përgatitje shumë të lartë fizike në Tetov dhe dy javë tjera në ka shërbyer për të sjellë ekipin sa më në formë dhe sa më shpejt për kampionatin. Personalisht mendoj që jemi okay, por sigurisht që nuk është se kemi bërë gjithçka për të ardhur 100% sepse është procesi i fazës përjetore që vjen gradualisht, por mendoj që kemi ardhur në një moment të mirë, kemi ardhur në një moment që edhe ritmin e lojës kemi ardhur duke e kapur gradualisht dhe themi që skuadra ka hyrë në ritëm të ndeshjeve dhe jemi të gatshëm mendoj që për të fillimin e kampionatit. Këto janë prurë cilësore, për njësë vërtetës, dhe janë prurë që do në ndimojnë në cilësi skuadrës, sepse janë tre lojtarë me cilësi. Por, do të kemi parasysh një gjë që akoma nuk janë të gatshëm për skuadrën në 100% në tyre, sepse është mëse normale, sepse futbolli është një proces në vazhdimësi. Por, po t'i kapim për në të tre lojtarët, mendoj që ma afër arritjes me grupin, përpërshtatje me grupin, është Rubini, sepse është normale që Rubini vjen nga kampionati shqiptar, vjen në ritmin e ndeshjeve, dhe mbi të gjitha është një lojtar që është përshtat më shpejt në mentalitet me skuadrën. Çaka vjen me pak pengesa fizike, dhe është më se normale, sepse ka pas shkëputje pushimi dhe Da Silva të njëjtën situatë, por mendoj që të dy kanë cilësi të mira, dhe duhet të jemi të durueshëm për t'i pritur këto cilësi që t'i marrim dhe t'i angazhojmë për të ndihmuar skuadrën. Por mos harojmë që skuadra jonë ka boshtin dhe boshti jonë është një bosht me shumë cilësi brenda, por ne kena pas një handicap të paktën për pjesën e parë të kampionatit, ku handicapi ka qenë që ne nuk kishim ndryshim i stolit, sepse ti je ekip kampion, duhet patjetër të kesh jo vetëm 11 lojtarë, po të kesh edhe stol të fortë, sepse këtu është diferenca e një ekipi që ka ambicie siç është ambicia që kemi ne. Kështu që ne të dy lojtarë, si Da Silva dhe Çakan, por dhe Rubinin, janë tre ardhje që do t'i bëjnë shumë mirë skuadrës, por duhet t'jemi durueshëm, sepse në futboll nuk mundet dot askush të marrë një lojtar të sjellë nga Brazili, as nga Norvegjia, apo edhe nga Shqipëria, dhe për një herë ne t'i themi që ja ku e ke uniformën, merr dhe tash ti bëj gjithçka sepse ne ty po të prisnim. Jo, duhet një pritje ngadalë, një durim shumë i madh që ne t'i arrim t'i marrim këtyre maksimumin. Në filozofinë time dhe të stafit tim është që ndeshjet miqësore në fazat përjetore të bëjnë me skuadra më të forta se futbolli vendas. Pse kërkohet kjo? Sepse ne po bëjmë një skuadër që duam dy targete. Targeti i parë është dalja kampion, por targeti i dytë që është shumë e rëndësishme për shëndinë që ka disa vite që po kërkon janë Europa. Dhe ne duhet përplasemi patjetër me këto e skuadra që janë shumë të forta se ne. Dhe ne përzjodhëm kësa radhe, jo rasisht përzjodhëm, nga 4 ndeshje njësore përzjodhëm 3 të futbolit Ukrajinas, që ka nivel shumë të lartë fizik, shumë të lartë teknik se kampionati jonë. Dhe duke menduar këtë filozofi, që mos punojmë vetëm sot për sot, se ne shumë kollaj mund të punonim, mund të gjenim disa ndeshje të leta, dhe mund të arrinim që këto ndeshje të leta ne të përfitonim në rezultat. Nuk është qëllimi rezultatit, është qëllimi i çfarë rrugën ne ndërtojmë, i çfarë zhvillimi po mendojmë dhe çfarë strategjie po mendojmë. Dhe unë mendoj që këto tre ndeshje na kanë 4 ndeshje na kanë shërbyer që ne të përplasemi me mentalitet ndryshe, me një futboll ndryshe, me një eksperiencë ndryshe për të filluar dhe për të krijuar idenë tonë për nesër, për atë që ne kemi synimin kryesor për të ecur në Europë. Unë mendoj që ka qenë një ndeshje elitare, për mendimin tim ka qenë që është ambitor që kërkoja,
edhe kam kërku me këngullin që të kisha një ndeshje të një niveli të tillë dhe mendoj që kemi realizuar një ndeshje të denjë të një futbollit evropian, ku skuadra dha performancën e saj, sigurisht që kërkohet që pse jo të fitoj ndeshja, kërkohet pse jo që ne të bëjmë akoma dhe shumë më mirë, por kemi bërë mirë dhe që një ndeshje evropiane, në mentalitet evropian, në zbatimin e detyrave, jo vetëm nga ana teknike apo taktike, por dhe nga ana mentale. Kjo është pjesa më e rëndësishme sot në futboll, ana mentale, si përgatitet një sportist për ndeshje të tilla, sepse ne kemi kaluar eksperienca të mira, Shkëndija ka kaluar ndër vite eksperienca të tilla edhe me Milanin, por edhe me Tottenhamin, por edhe me Dinamo në Kievin. Absolutisht që po, ne kthehemi nesër në Tetovë. Të martën do kemi stërvitje dhe java do filloj me përgatitjen serioze për të startuar sa më mirë si të mundur dhe për ambicet tona që kemi drejt titullit kampion.